Juela Nikollaj është banorja më e re në Big Brother VIP 5. Ajo ka lindur në Laç dhe është rritur jashtë Shqipërisë, në Milano, në një familje shqiptare shumë të lidhur. Prindërit e saj kanë qenë gjithmonë të kujdesshëm që të mos humbnin rrënjët, kulturën dhe vlerat që ata i kanë pasur gjithë jetën. Fëmijëria ka qenë me shumë dashuri bashkë me tre motra dhe me disiplinë në të njëjtën kohë. Ka qenë një vajzë e qetë, kureshtare dhe shumë aktive, gjithmonë me ëndrra të mëdha. Mbas studimeve të larta për ekonomi europiane, nisi projektet e saj muzikore. Është rritur me rrymën pop, por me kohën filloi të kërkonte tinguj të tjerë më ballkanik, pak më oriental, balads që e përfaqësojnë më shumë. Para disa vitesh humbi njeriun me të cilën po përgatitej të martohej. Ai u vra atë vit në oborrin e shtëpisë, bashkë me motrën e tij nga ish bashkëshorti i kësaj të fundit. Ajo thotë se kjo periudhë e ka bërë më të fortë, më të vetëdijshme për atë që do dhe që e mësoi të gjejë dritë edhe kur mendonte se nuk ishte më. Nga Big Brotheri pret një eksperiencë që mund t'i hapë një tjetër kapitull.